Sot bashk nga afër, një tjetër dëshmi të faktit se policia e shtetit është nga vatrat më aktive të revolucionit ton teknologjik dhe të transformimit të teknologjisë re në një instrument shumë efektiv për t'u shërbyer më mirë qytetarëve. Dhe sa më shumë policia e shtetit ecën në drejtimin e dur, nën drejtimin me vizion dhe me vendosmëri të ministrit brendshëm, aq më shumë kësaj skuadre i lindet drejta të thotë qend let lejnë, karvani do ecë përpara. Thank you.